me avokatin Gentian Seriani, të cilin e kam drejt për së drejti në këto momente. Zoti Seriani, përshëndetje. Ndërkohë jemi në pritje të zonjës Dolenberg e fillojmë bashkë bisedën. Kanë kaluar disa ditë, tashmë kemi më të qartë situatën. Çfarë ka ndodhur te onkologjiku? Në fakt, ajo çfarë ka ndodhur te onkologjiku është bërë mediatike, është marrë informacioni nëpërmjet prokurorisë dhe jo nëpërmjet thashë temeve apo mediave, por është dokument zyrtar. Është prokuroria pikërisht ajo që ka publikuar disa nga komunikimet që ka pasur midis mjekëve, por edhe pacientëve, dhe mund të themi që edhe pse kërkohet nga mjekët që të ecë një telenovel, që pse keni nxjerr bukur, apo unë nuk i kam detyruar qytetarët apo pacientët që të vinte privati, mund të themi që është totalisht kundër e ndryshme nga ajo që thuhet nga mjekët. Kjo jo vetëm nga çfarë është publikuar nga përgjimet apo edhe nga dokumentat e prokurorisë, por edhe nga ajo çfarë është publikuar dhe nga raporti i kontrollit të lartë shtetit. Kontrolli i lartë shtetit e thot mjaft qartë që nuk është funksionale aparatura kryesore për trajtimin e personave të diagnostikuar me kancer të gjirit, e vajzave dhe grave, dhe madje thot që mungon një sasi e konsiderueshme medikamenteve, të cilat janë medikamentet kryesore për trajtimin e individëve të cilët vuajnë nga kanceri. Dhe këtu ne do të shtojmë sërish se ka dhe një raport nga kontrolli i lartë i shtetit, cili përcakton qartë që ka një mungesë të dhënash. Pra, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale nuk disponon raporte monitorimi dhe vlerësimi në përfundim të programit kombëtar të kontrollit të kancerit në Shqipëri për periudhën 2011-2020. Pra, nuk ka të dhëna. Gjithashtu mungojnë të dhëna të sakta në kohë reale për numrin e individëve apo të qytetarëve shqiptarë të cilët janë të prekur nga diagnoza kancer. Gjithashtu edhe kujdesi paliativ, mund të themi, ka probleme të tillë. Ne mund të shohim që mungon në shumicën e rasteve nëpër spitalet rajonale, po edhe në spitalin kryesor QSUT, mjekimi